Spitali i vjetër. Cila është urgjenca juaj? Mbaj mend që punoja në ndërthesën e vjetër të spitalit që nuk ishte më funksionale, përveç laboratorit dhe morgut. Jashtë po binte shi. Nuk mbaj mend të kem parë një rrebesh të tillë gjatë gjithë jetës sime. Pas orën, ishte 2 e natës. Si kisha qëndruar ka gjatë ulur një herë. Thomas, unë i di të gjitha. Duhet porosisje një taksi, por kujtova që telefoni im nuk ishte internet, as një lloj rrjeti. Çuditërisht as wifi nuk punonte. Shumë e çuditshme. Ja vura fajn rrebeshit. Ndoshta duhet i kisha kërkuar recepcionistit të më thërrisë një taksi. I telefonova recepcionistit. Askush nuk u përgjigj. Pas kanë ikur të gjithë, vetëm unë pas kanë mbetur këtu. Recepcioni? Rojet e sigurisë? Ishte një ndjenjë frikshme, nuk gënjej. Unë dalja tek laboratori nr. 2 për të parë nëse ndonjë nga kolegët e mi ishte aty, por ja që ishte bosh. Recepcioni ishte bosh. Kapa telefonin për të telefonuar ndërtesën e re të spitalit. Por as ky telefon nuk punonte. E çuditshme. Vendosa të zbrisja poshtë edhe të gjeje një taksi në rrugë. Nuk ishte dyshim që do të lagisha, por ishte më mirë se sa të rria vetëm në spital. Duhet jetë ashensori min nga dalë dhe gjithë botën. Pa pritur më duke si kur ishte dikush tjetër në anën tjetër të koridorit. Aty ku ndodhej morgu. Drita në fund të koridorit ishte të spekta dhe nuk e daloja nëse ishte dikush aty në fund. Ndërtesa ishte ma gjepsur, por askush nga ne nuk i kishte marrë seriozisht. Kishe 20 vjet që punoja si doktor në atë spital. Dhe kur nuk isha parë diçka të tillë, po dridhesha, më vinte për të vjellë. Pse është kaq errët? Çfarë? O Zot, kjo ndërtesë seriozisht duhet mbyllur. Vazhdova të ecë drejt dreres kryesore. Në fillim nuk e vura re që ajo po me largohej. Pastaj, u kthjellova. Çfarë po ndodhte? Po më sinte paniku. Dalova dhe pash muret për rreth. Mendoj se pash diçka që të lëviste. Zemra ime më rrau fort. Piktura në mur filloi të lëkundej. Dhe figurat brenda saj filluan të lëvisnin. Ndërsa gati po arrihet tek dera. Hapa syt. Dritat ishin rikthyer dhe çuditërisht nuk ishte ujë. U ktheva për të parë korridorin. Ishte qetësi. Përveç dritave që pulsonin. Veç tyre, çdo gjë ishte normal. Pshërdhiva e lehtësuar. Por pastaj, kur u ktheva? Thomas, nuk më mban mend mua? Barku i saj ishte i fryrë. Sikur të kishte një fëmijë brenda. Kush je ti? Çfarë kërkoni nga unë? Unë dua që ti të na pranosh. Mos po afro, unë po të përlemëroj. Na pranon me një herë, Thomas. Kur ajo filloi të lëvizte drejt meje, bëra një hap mbrapa, pa e kuptuar se pas meje ishin shkallët. Oh.
Mos u zote ikesh më nga unë, Tomas. Unë ngrita në këmbë dhe fillova të zbres me shpejtësi shkallët. Vazhdova të vrapoj po shkallëve. Pra ato nuk ishin të mbaruar. Nuk e di nëse e kisha humbur fare, apo po ndodhte me të vërtetë. Hey! Kush je ti? Çfarë bën këtu? Ti nuk më lë mua të vi në këtë botë. Po pse po e bën këtë? Çfarë? Çfarë po thua kështu? Prit! Jo! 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 Kërceu. Ajo vajzë e vogër kërceu. Po afrova me njerë drejt dritarës. Edhe pash poshtë, koka më rrutullua, toka duke i më poshtë se që ishte në vërtet. Më duke si kur isha në katin e 13, por në vërtet sa kishte vetën 12 kate. Si ishte e mundur? Në zora telefonin nga xhepi, por a i ende ishte i papërdorshëm. Atëherë të gjoha për sëri të njëtin zë. Mas, unë i di që në gjitha. U ktheva dhe vrapova drejt derës. Çfar? Isha kthyer tek i njëti kat ku isha dhe më parë. Dritat vazhdonin të pulsonin dhe po binte sili e telefonit të recepcionit. Pushtoj një ndjesi lehtësimi. Vrapova drejti. Alo? Alo? Kam vetur këtu, ju lutem timoni. Përshëndetje, Tomas. Tomas, jam unë Anita. Bëra përsëri kontroll. Jam shtatzan, është e sigurt. Isha gati për të folur kur dëgjova zërin tim. Dukej sikur një tjetër si unë ishte në linjë. Anita. Ti e di se çfarë duhet të bëjmë? Duhet ta abortojmë fëmijën. Jo, Tomas. Unë dua ta mbaj. Është fëmia jonë, Tomas. Por, Anita... Më vjen keq, Tomas. Është fruti dashurisë tonë, i dashur. Unë gjithashtu do t'i them edhe Rebekës. Anita, jo, këtë nuk e për ta bërë në asnjë mënyrë, sepse ajo është gruaja ime. Tomas, ajo duhet ta di. Është motra ime. Asaj nuk mund t'ia fshi. Mirë, më dëgjo tani. Do vi aty që të flasim, mirë? Të flasim një herë, edhe pastaj të vendosim si do t'ia themi. Në rregull. Mos i thuaj asgjë pa u takuar me mua. Në rregull, Tomas. Të dua. Miropafshim. Ndërsa mbaja telefonin duke dëgjuar bisedën time ndërmjet kunatës dhe meje, mu kthyen shumë kujtime. Pa e mend që dy ditë më parë, pasi mora telefonatë nga Anita, shkova ta takoj me një plan të qartë në kokë. Faleminderit që erdhe. Ti e di që tani kam nevojë për mbështetjen tënde. Kujt është ajo foto? Oh, kjo nuk është foto. Është një ilustrim. E kam bërë unë. Po imagjinoja si do të ishte vajza jonë. Dhe fizatova këtë, Tomas. Unë me zi po presë të filloj një jetë të re, dhe... I dhash narkoz, edhe ra në tokë. Pastaj injektova një ilaç që i ndaloj zemrën në çast. Këtë gjë, pasi të kalonte 24 orë nga vdekja e personit, nuk do ta kuptonte askush. Plani do funksiononte në mënyrë të përsosur. E vendosa në vaskë dhe vaskën e mbusha me ujë. Ajo do të mbytej atje. Kur do vinin policët, do mendonin se kishte pësuar ndonjë atak, ndërsa por lahej. Këtë gjëra i dija mirë si doktor që isha. Ula receptorin poshtë. Unë e vrapa Anitën? E si ndjehesh tani, Tomas? Anita, unë mund të shpjegoj. Tomas. Nxora telefonin. Doja t'ja shpjegoja që të gjitha Rebekës. Vetëm ajo mund të më shpëtonte. Por telefoni im ende nuk punonte. Mjeti pa vlerë. Ja tek po vite, duke u zvaritur drejt mej. Të lutem, Anita. Të lutem, unë të kam dashur dhe ti e di këtë.
Por ajo nuk donte të dëgjonte dhe vazhdoi të zvaritej drejt meje. Unë mbylla syt dhe i shtrëngova fort. Pastaj ndodhi diçka, diçka që nuk e prisja. Dëgjova zhurmën e sallës së morgut që po hapi. Hapa syt. Anita nuk ishte më atje. Pash djathas drejt sallës dhe ngriva i tëri. Trupi im i vdekur ishte atje. Ishte imi. Mu në mes të ballit ishte një vrim plumbi. Çfarë? Dhe aty u përmënda. Mu kujtuan që të gjitha. Unë isha vrarë. Dje. Nga gruaja ime. Gruaja ime më kishte qelluar. Dhe gjitha kjo kur unë isha... Bajmën që dola nga dushi dje. Gruaja ime, Rebeka, por rinte në salon dhe kishte veshur një fustan të kuq. Ç'kemi dashur? Duke shumë bukur. Do shkosh diku? Thomas, i di që të gjitha. Çfarë? Çfarë je duke thënë dashur? Ajo ngriti dorën e majt dhe më tregoi telefonin e Anitës. Pastaj vuri regjistrimin e një sheri. Përshëndetje, pra, Thomas. Anita, kishte regjistruar bisedën tonë të fundit. Bëra përsëri kontroll. Jam sa sa. Nuk duhet të ishte kaq e sigurt. Çfarë do bëjmë? Duhet ta abortojmë fëmijën. Ti nuk shkatrove një, por shkatrove tre jetë. Unë do të shkatroj jetën tënde. Shpirt, unë nuk mund të... Te përban. Ajo e shkrepi armën. Cila është urgjenca juaj? Buri, burim, ka vrarë motrën time. Dhe pastaj, ka vrarë dhe veten. Tani më në fund do t'jemi bashk, vetëm ne të tre bashk. Për gjithmonë, Thomas. Mora atë që meritoja. Jo! Yeah!